Kryetari i fshatit Piran Skënder Elçani i thot se pas një takimi me disa të rinj të këtij lokaliteti ka rrjedhur iniciativa për organizimin e durimit vullnetar të gjakut, të cilën po e organizojnë për nder të ditës së tokës. Aktivitet ky të cilit janë përgjigjur një numër i madh i banorëve jo vetëm nga ky fshat, duke shprehur solidaritetin për të ndihmuar njerëz që kanë nevojë për gjak. Iniciativa ka buru prej disa prej një takimi me disa të rinj edhe ku u përpozua për ndër ditët së tokës të dhërojmë dhe në si fshat gjak. E këti aksioni shumica ju ka bashkan gjit edhe në të shku mirë. Për herë të parë, fshatën e Piranë është borë një organizimi tjilë. Besoj që edhe vitet tjerë do të përsëritet. Pa tjetër që ka nevojë, se spitalet tonë për ditë po kanë probleme për gjak. E kështu që një person që dhurën në gjakë e shpëton një jetë. Banori këti lokaliteti Tasim Bajrami nuk ishte hezituar për t'ju bashkuar këti aksioni, duke treguar se sa ka rëndësi gjaku për jetën e njeriut, a i dhe shumë ish bashk luftëtare kishin kuptuar gjatë kohës së luftës në Kosovë. Një aksioni cili ka buru spontanisht nga përfaqësues të fshatit dhe komunitetit fshatit, arsye dhe vlere modhe, sepse ne kemi arrit me kuptu që ndër aksionet më të mëdhoja që veç Zoti din me e falë se kjo nuk blehet, gjaku, domethënë gjaku nuk blehet, por dhurohet, edhe dhurat e Zotit. Prandaj ne kemi kuptu drejt që dhurimi i një botëse, një sasie të gjakut kushton një jetë për dikën. Jemi të vetëdijshëm për këtë dhe është gjest më i madh human njerëzor. Po, këtë veprim e kemi bërë dhe para luftës, po mbi të gjitha gjatë luftës se kemi parë rëndësinë dhe matë modhe, sepse shokë tonë në vijat frontit kanë pas nevojë për një grup gjaki, kështu që pas luftës kemi vazhdu me intensitetin e shtuar si pas nevojë të qytetarëve, asë njëherë personalisht, edhe shokë që ju tani për i vreni këtu për rrath, nuk kanë hezitu me ndihmu jetën e njerëzve. Kurse Milazim Hajredini kishte ardhur nga fshati Randobrav për t'ju bashkuar këtë aksioni fisnik, duke thënë se ai vazhdimisht në mënyrë vullnetare dhuron gjak. Ky aktivitet për mua është i mirë se ardhën. I ftoja të tjerë të japin gjak se një botë gjak është një shpëtim jete. Unë që nga mosha 17-vjeçare jap gjak, do të thotë nuk e kom dalë kur mas pak të 30 vit jap gjak vullnetarisht. Edhe me shëndet ndihem mirë gjithmonë. Edhe ata që japin gjakun më jenë mirë, me shëndet mirë. Për ndryshe, këto e bëjnë në bazë vullnetare, se i kam dhe shok të luftës, shtu që ne për shkak të mungesës gjakut, edhe na kanë shku edhe shok të luftës, nuk e na pas gjak, s'ke na pas mjetë me edhe në gjak, shtu që e ndisë jo obligim moral, pejftoj edhe të tjerët, që t'japin gjak, nëse i vetë gjak, dhe të është një shpëtim jetë. Këtë iniciativë të këtyre banorëve të Piranës e ka vlerësuar Teatri Human edhe në shërbim të të smurve për të shpëtuar jetën e tyre, edhe menaxherja e promovimit të dhurimit vullnetar të gjakut në Qendrën Kombëtare të Transfuzionit të Gjakut Albana Gashi. Ne mirëpresim gjitha organizimet që vinë si iniciative qytetarëve të Republikës Kosovës, konkretisht sot në fshatin Piranë ku organizohet për herë të parë kjo aktivitet të dhurimit gjakut. Jemi shumë mirënjohës për ata organizatorë që dhe e kanë përkrahë dhe kanë organizuar këtë organizim të dhurimit gjakut. Ne çdo ditë kemi aksione të grumbullimit gjakut në gjithë territorin e Kosovës, kështu që është në vazhdim, domethënë si plan i vjetor i Unit për këtë ditë të tokës 22 prillin të organizohet në këtë fshat si mënyrë tradicionale kjo dhurimi i gjakut. Kështu kemi biseduar me organizatorët. Vlen të theksohet se shumica e banorve të Piranës kishin lënë ana shumë punë të tyre për të dhuruar gjak në aktivitetin e parë të organizuar për këtë çështje në lokalitetin e tyre, i cili do të futej në agjendën e kalendarit vjetor të dhurimit të gjakut nga Qendra Kombëtare e Transfuzionit të Gjakut në Kosovë.